Juristi Kreshnik Spahiu e ka konsideruar incidentin e dhunimit të Berishës si një moment politik ku situata mund të eskaloj shumë rënd në Shqipëri. I ftuar në emisionin Now, Spahiu renditi 5 hipoteza në formën e pistave të mundshme për sulmin ndaj ish-kryeministrit. Një i çmendur e pa në televizor Sali Berishën e urren politikisht dhe tha unë do bëhem Avni Rustemi, do e godas. E kanë bërë kundërshtarët brenda partisë. Individ të caktuar që kanë probleme të vjetra me Sali Berishën. Mund t'ia kenë bërë shërbime jo europiane, anti-shqiptare, ose ato që nuk janë anti-shqiptare për dy mesazhe të qarta, ose ato të destabilizimit ose ato që tregon se është kaluar via e kuqe dhe sulmi është paralajmërimi i fundit. Sa i përket hipotezës se sulmi mund të jetë përgatitur nga kundërshtarët brenda partisë, Spahiu thekson se kjo nuk duket të jetë shumë e besueshme pasi ata nuk do të zgjidhin gjë duke rrahur Berishën. Të marrim hipotezën se e kanë bërë kundërshtarët brenda partisë. A ka koll Qelul Zimbasha, Alibejaja apo grupi i tij musliman të rras Sali Berishën? E kam të vështirë ta besoj. Çfarë mund të zgjidhnin duke rrahur Berishën, thot Spahiu. Mundësia më e madhe beson deri në një far pike juristi është që sulmi të jetë bërë nga shërbime jo europiane anti-shqiptare. E para mund të jetë mesazh për destabilizimin e Shqipërisë. E dyta mund të jetë mesazh që është kaluar via e kuqe për të mos u bërë pengesë në rrugën e tyre, thot Spahiu. Sipas këtij fundit janë dy alibi që duhet rrëzohen sa më shpejt jetë e mundur. Së pari ajo se Sali Berisha e ka porositur vet incidentin. Duke njohur karakterin e Sali Berishës, ai edhe vrasjen do ta pranonte, por jo të rrihej publikisht, deklaron juristi. Dhe së dyti duhet rrëzohet alibia se Edi Rama kishte interes për të porositur sulmin ndaj Berishës. Edi Rama është njeriu i cili i shmang konfliktet fizike dhe personale. Edi Rama nuk është trim. Edi Rama e di që një ditë do të largohet nga kryeministër dhe nuk i hyn rrugës hakmarrjes politike apo gjakmarrjes me individ apo familje të forta në Shqipëri, thot Spahiu. Vlen theksohet se incidenti ndodhi në nisjet protestës së thirrur nga opozita. Berisha psoi çarje në mallzën e djathtësi dhe në hundësi dhe hematoma në pjesën e poshtme të syrit, sa kaq autori i sulmit, pasi mori trajtim mjekësor në spital për plagët që psoi gjatë përplasjes me bodyguardët e Berishës, u vendos gjatë ditës së djeshme në prangat e policisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.